të si keni dijuar kur për jetën e këti personajë simpatik, Qunit Vlorës, i cili luajti ke Flamurtari, ke Partizani, ke Kombëtarja, vazhdoj karierën në përbot dhe kam betur Quni i ri për gjithë në Sokol. Kam një material që nuk është transmituar asnjëherë në për televizione, ti ke dijeni për të, që është një gol që i ke shënuar me kokë ekipit Barcelonës. Do doja ta nisja këtë galeri pikërisht me këtë gol dhe më treguash çik historikun e kësaj video që nuk është transmetuar. Ja ta shohim. Ky është momenti i ndeshjes që ka luajtur Flamurtari me Barcelonën. Krosi që vjen dhe Sokol Kusha shënon me kokë. Një gol i madh në stadiumin Flamurtari i të mbushur siç ishte zakon atko dhe ky gol përkon me historinë e legjendës Flamurtari në ato vite që ndër të tjera ka luajtur edhe me Barcelonën në dy raste. Ka bërë përshtypje të mira për lojë, po edhe me rezultat. U fol shumë atëherë në shtypin spanjoll për ekipin e Flamurtarit, për ty dhe për lojtarët e kësaj skuadre. Si është historiku i kësaj videos? Jo, në radhë parë unë falenderoj të frimin me Tarzanin, nga për i dhurat. Po tani ta marrë në një këndë vështrim tjetër. Është gjuna që sa jemi tani në 2022. 2022, po ikën. Sportistat në Shqipëri janë aset të shtetit, si janë aset të vetës. Në diskutojnë. Dhe këto janë asetet të shtetit. Duhet të jetë më i kujdesshëm shteti me asetet e veta. Kjo është e vërtet. Si jemi në futbol, kanë në volejbol, kanë në basketbol, kanë në piktur, kanë në art, kanë në shto vënd. Semi vetëm ne. Shumë e sakë, shumë e sakë. Shumë që këto janë gjera që ne duhet krenojmi. Unë dikë kampionatin botëror, jo si të fosë. Mua më vinë mirë kurë respektojnë. E vërtet është. Ose edhe kur janë mi disë të mesmi të lojtarët, po kur bëjnë të shka për shtetin e tyre, shtetin mundoj të isë madhoj. Ne kemi emra plotë. Po, po, po. Unë të njësë nga Loroporici, nga Panama. Pse imi këshu në Sokol? Pse nuk e vlerësojmë njëri unë tonë? Si shtetë, si institucion, si federatë kam përshtypje? Pse imi ka që... Jemi qikë... Si shpjegojnë? Unë e ka pasë qikë problem me veten dhe kurvata ja shtetit. I thash jam shqiptar. Të dhënë, në aspektin ekonomik unë ba shumë. Them që kam fituar në aspektin personal, karakterial. Kur vajta në Greqi ishe momenti më i fërshik që unë orë atisa, unë ishen 500-600 mishë i parë, flini dhe stola. Unë mundova të përja të shka që të transmetoja dhe atyre që ka dhe shqiptarë që mendojnë ose që punojnë, jo si vorjë periode. Exactës. Vorjë periode të ka vëndën e tyre, shqiptarë më tyre. Kështu që ne duhet kemi qik më të tashur me emra tanë. Me vlerat, me vlerat, me... Asetet. Me asetet, me njerëzit që kanë dhënë kontribute në këtë kohë dhe në këtë kohë. Arkivi i të vërshës të garantoj që ka shumë. Po. Ka shumë për shumë, jo vetëm për Sokolin. Normal, normal. Njerëzit, ose fëmit, duhet të rriten me emra, me modele. 80% sot, modelin kanë, Messin, Ronaldon. Se mos të kemi modeleve tonët? Pse, kemi Zmijane, kemi Josën, kemi... Demolarin, Lekbelon, e shumë emra që nuk më mbarën. Galeria ku jemi ne, është një përpjekje modeste për t'i dhënë vëndin e tyre të merituar njerëzve që kanë merita në historinë e këti vëndi. Jo vetëm rasti jotë në fushën e sportit, por në mjekësi, në artë, në kulturë, në...